Concordo com a ministra Hadia. Faleminderit shumë në kryetare kuvendit, të ndëruar deputet, kabinet qeveritar. Në fakt, nuk e kisha në plan që të flasë në këtë pjesë, për faktin se janë diku 4 pika që do t'i adresoj sot në këtë seancë, me gjitha të pavërteta në këtë kuvend, sidomos nga ato që u tanë nga shefi grupit parlamentar të PDK-s dhe LDK-s, natyrisht që nuk mund të mos reagonë. Sepse, për shkak të situatës në veriun e vendit tonë, natyrisht që duhet t'i themi të vërteta tona në raport me këtë çështje. Së pari, konsideroj që për herë të parë, Republika e Kosovës ka pozicion të dinjitetshëm në raport me negociatat me Serbinë. Diçka që nuk e kemi parë më herët. Dhe përveç kësaj, për herë të parë, tre krerët e institucioneve në Republikën e Kosovës janë të unifikuar me qëndrimet e tyre përballë Serbisë. Dhe sigurisht që unë do doja që këti unifikimi t'i bashkohet edhe opozita. Sepse ne mund të kemi dallime të ndryshme për çështje të ndryshme programore ideologjike, mirë po asesi për qëndrimet tona përballë Serbisë. Dhe arsyeja pse po e përmend këtë është sepse po bazohem çka ka ndonë të kalumen. Çka ka ndonë të kalumen është që kemi pa në vazhdimësi lëshim pe përballë Serbisë. Sa herë që ka pas një kërkes nga Beogradi, pra nga Vučići, asin herë jo si keni thonë, gjithmoni keni thonë po. Dhe pasojat e qeverisjeve tuaja po i ndim ne sot. Edhe me marveshën e vitit 2013, po të mos kishte vullnet qytetar për ta penguar atë marveshje, sot do të ta kishim bosnjëzimin e Kosovës. Edhe me marveshën për drejtësi, ku Serbia ju ka servu emrat e gjyqtarëve dhe prokurorëve, dhe ju vetëm keni thënë po, i keni detyru institucionet e drejtësisë me shku negociata politike me Serbinë. Ky ka qenë cenimi më i rëndë që ja keni bërë Kushtetutës Republikës Kosovës dhe sistemit të drejtësisë. Ka pas deklarata edhe për këtë. Dhe sot ne po i ndim pasojat, pas taj fusnota, shumë e shumë marveshje të tjera. Pra për herë të parë, ka një pozicion të dinjitetshëm. Për herë të parë jemi më të fuqishëm me argumentet tona politike, profesionale, përballë kërcënimeve të vazhdueshme të Serbisë që realisht dirigjohen edhe nga Rusia. Dhe ju ftoj që mos me i keq informu qytetarët e Republikës së Kosovës. Me dal shefi grupit parlamentar të PDK-s dhe LDK-s me thonë nuk ka prokuror dhe gjyqtar në veriun e vendit tonë, shumë pak është me thonë është keq informim. Sepse jo në fakt Të lutem e përfundon fjalën, ministre. Ju edhe po i keq informoni qytetarët, por edhe po i inkurajoni dhunusit. Sepse një dhunus, kur të shet ty, të thonë që s'ka prokuror dhe gjyqtar, natyrisht që e bo një vepër penale. Se thot ka thonë shefi grupit parlamentar që s'ka prokuror dhe gjyqtar. E nderuar Zoti Tahiri, a je në gjendje me dhënë ndërheqje, nëse ajo që ka ke thonë ti është e pavërtetë. Tash jam e gatshme, bashkë me ty edhe me Arbenin me shku në prokurorinë Mitrovic edhe në gjykatë Mitrovic. Aty janë prokurorët dhe aty janë gjyqtarët. Prandaj mos shpifni, prandaj mos manipuloni. Dhe tjetra, sot në vend që të flisni për kërcënime që Serbia po ja u bën qytetarëve serb në veriun e vendit tonë, ju akuzoni opozitën për vendimet e drejta. Në fakt qeverinë, më falni, qeverinë për vendimet e drejta dhe vendimet e lehtëshme. Nuk po bëjmë asgjë më shumë, vetëm po e mbrojmë vendin tonë dhe po, ky është pozicion i dinjitetshëm. Faleminderit.